Në Australi dhe Zelandën e Re, banorët presin me brohoritje dhe fishekëzjare ardhen e vitit të ri. Presidenti Trump thotë se muri që ai kërkon të ndërtohet në kufirin me Meksikën nuk ka përqenë i gjithi prej betonit. Një shpërthim në një banesë në rajonin e Uraleve në Rusi shkakton viktima. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Viti i ri tashmë ka hyrë në disa vendet e hemisferës jugore dhe pjesa tjetër e botës është në pritje të 2019-s. Në këtë emision të fundit për këtë vit do t'ju sellim kronika me disa nga ngjarjet kryesore të 2018-s, si dhe 2 kronika nga rajoni. Në Kosovë, familjarët e personave të zhdukur gjatë luftës bën thirrje për më shumë angazhim për gjetjen e të dashurve të tyre. Në Tiranë, qeveria dhe opozita e vlerësojnë në mënyra të ndryshme esurinë e ekonomisë shqiptare gjatë këtij viti. Australia, Zelanda e Re dhe ishujt e tjerë pranë tyre të oqeanit paqësor janë vendet e para ku viti 2019 tashmë ka mbritur. Viti i ri u prit nga banorët me festime dhe fishekëzjare. Zelanda e Re ishte vendi i parë ku mbriti viti i ri. Dita e parë e vitit u prit atje me fishekëzjare që u hodhën nga kulla Sky Tower e Aucklandit, 328 kilometra e lartë. Zyrtarët thanë se në shfaqjen e jashtëzakonshme që njihet si shfaqja më e lartë në hemisferën jugore, u përdorën 500 kg fishekëzjare. Shfaqja me fishekëzjare u shoqëruar me një tjetër, atë të dritave në urën e portit të Aucklandit. Moti i keq me shkreptim ai rrezikoi fishekëzjarën në kryeqytetin australian Sydney. Rreth 1 milion njerëz ishin mbledhur për të parë 8.5 ton me fishekëzjare që krijuan më tepër se 100.000 efekte të ndryshme në qiellin e Sydneyt. Në Xhakartë, Indonezisë, sipas traditës, viti i ri u shënua me martesa, këtë herë të 400 çifteve. Ndërsa në Korenë e Jugut, banorët ishin mbledhur në Seul për të parë shfaqjen e fishekëzjareve dhe rënien e kambanave që shënuan ardhin e ditës së parë të vitit. Në New York, në sheshin Times Square, sfera e mbuluar me kristal është gati të fillojë hedhjen e lirë në sekondat e fundit të vitit deri në mbrritjen e vitit të ri. Dje organizatorët kryen një provë të fundit për shfaqjen tradicionale. Këtë vit nderi i shkeljes së sustës për lëshimin e sferës i është rezervuar për herë të parë presidentit të shoqatës së miqësisë sino-amerikane. Çdo vit ceremonia e sferës së kristalt ka një temë të caktuar. Këtë herë tema është dhurata e harmonisë, një frazë simbolike që nënkupton shpresën për një botë në harmoni. Grupi i njohur kinez China do të jap shfaqje në shesh në vigjiljen e vitit të ri. Sfera e kristalt është më e madhja në botë, ajo peshon rreth 6 tonë dhe ka më tepër se 32.000 llampa gjysmëpërçuese. Ajo do të krijojë 16 milion ngjyra të ndryshme dhe miliarda dizenjo. Presidenti Donald Trump sot tha se jo të gjitha barrierat të cilat ai do që të ndërtohen përgjatë kufirit me Meksikën kanë për të qenë një mur prej betoni që e ka kërkuar prej kohësh të ndërtohet. Në një tweet të tij, zoti Trump thotë se ideja e një muri vetëm prej betoni nuk është braktisur asnjëherë, siç kanë raportuar mediat. Presidenti kundërshton me këtë tweet komentin e shefit të personelit të Shtëpisë së Bardhë në largim John Kelly, i cili i tha gjatë një interviste në fundjavë se administrata Trump ka hequr dorë nga ideja e një muri solid prej betoni që e pati në fillim të mandatit presidencial. Por presidenti pranoi se disa pjesë të murit do të jenë prej betoni, por ekspertët e patrullës kufitare preferojnë një mur prej nga mund të shihet se ç'ndodh në të dy anët e kufirit. Kjo më duket diçka e logjikshme, tha presidenti. Ai ka kërkuar financimin e murit nga taksapaguesit amerikanë, ndërkohë që Kongresi e ka penguar. Pikërisht kjo çështje solli dhe mbylljen e pjesëshme të qeverisë amerikane. Qeveria amerikane pritet të mbetet pjesërisht e mbyllur në pjesën më të madhe të kësaj jave, ndoshta edhe më gjatë, ndërsa negociatat mes Shtëpisë së Bardhë dhe ligjvënësve lidhur me shpenzimet federale janë bllokuar. Në një kohë kur Washingtoni është ngërthyer nga mosmarrëveshjet lidhur me kërkesën e presidentit Trump për ndërtimin e murit përgjatë kufirit me Meksikën, një tjetër fëmijë pa dokumente vdiq ndërsa mbahej i ndaluar me një nga prindrit e tij. Washingtoni po shkon drejt vitit 2019 me një pjesë të agjencive qeveritare të mbyllura dhe asnjë shenjë mundësish për negociata për rihapjen e tyre.
Nuk ka më diskutime, kaq ishte, presim që kjo situatë vazhdoj për një kohë të gjatë. Por këtë të njëjtë priten disa lëvizje kur demokratat të marrin kontrollin e dhomës përfaqësuesve. Jo vetëm që do ta kalojmë me shpejtësi legjislacionin për të rihapur qeverinë, por do të sigurohemi që qeveria të jetë përgjegjëse. Paketa e propozimeve demokratëve lidhur me shpenzimet pritet të rrisë financimin e përgjithshëm për sigurinë kufitare, por nuk përcakton asgjë lidhur me ndërtimin e një muri në kufirin jugor të vendit. Ndërkohë presidenti Trump vazhdon të rrisë presionin përmes postimeve në Twitter. Ai ka kërcënuar se do të mbyll plotësisht kufirin jugor nëse demokratët bllokues, siç dhe i cilëson ai, nuk do të japin parat për murin. Por demokratët nuk po ndryshojnë qëndrim. Ky është i njëjti president i cili në mënyrë të përsëritur i premtoi popullit amerikan se Meksika do të paguante për murin që ai planifikon të ndërtojë. Tani, ai po përpiqet të nxjerrë $5 miliardë nga taksa paguesit amerikan për të paguar diçka që në mënyrë të qartë do të ishte jo efektive. Ndërsa Washingtoni është përfshirë nga mosmarrveshjet, vdekja e një fëmije tjetër imigrant, një 8 vjeçare nga Guatemala, riktheu vëmendjen tek Agjencia për Doganat dhe Mbrojtjen Kufitare. Felipe Gomez Alonso besohet të ketë vdekur nga gripi. Ai ishte një nga mira fëmijë imigrantësh që mbahen të ndaluar në kufi. 60.000 persona kalojnë kufirin çdo muaj, ose 30.000 familje dhe 5.000 fëmijë në muaj. Kjo do të thotë se do të kemi me mira fëmijë që do të kalojnë përmes sistemit ton, një sistem i ndërtuar për të rriturit që janë shkelës të ligjit. Presidenti Trump fajsoi demokratët për vdekjet në kufi. Në një postim në Twitter ai shkruante se nëse do të ekzistonte një mur kufitar, emigrantët pa dokumenta as që nuk do të provonin udhëtimin e rrezikshëm drejt Shteteve të Bashkuara. Por demokratët bën ironi me këtë argumentim, duke vënë në dukje se shumë emigrantë largohen nga dhuna dhe varfëria ekstreme në vendet e tyre të origjinës dhe se kërkesat e tyre për azil janë të ligjshme. Vazhdojmë me disa lajme të tjera. Në Rusi të paktën 4 persona humbën sot jetën kur pjesë e ndërtese me apartamente u shemb pas një shpërthimi në rajonin e Uraleve. Ekipet e shpëtimit janë në kërkim të mbijetuarve në rrënoja, por kërkimet e tyre janë vështirësuar nga temperatura -24 gradë Celsius. Autoritetet thanë se 5 banorë u çuan në spital, por 35 të tjerë nuk po gjenden. Aksidenti ndodhi në Magnitogorsk, një qytet me 400.000 banorë, rreth 1.400 kilometra në juglindje të Moskës. Presidenti Vladimir Putin shkoi në vendin ku ndodhi aksidenti për të ndjekur përpjekjet e shpëtimit. Agjencia Ruse e Hetimeve tha se shpërthimi në ndërtesën 10 katëshe mendohet të jetë shkaktuar nga një rrjedhje gazi. Shpërthimi ndodhi në të gdhirë të ditës së sotme, kur banorët ishin në gjumë. Temperaturat nën zero i kanë paksuar shanset për gjetjen e të mbijetuarve. Rusia ka ndaluar një qytetar amerikan në Moskë në akuzat për spionazh, sipas mediave shtetërore ruse. Zyrtarët e Shërbimit Federal të Sigurimit rus lëshuan një deklaratë të hënën, duke thënë se shtetasi amerikan Paul Whelan ishte arrestuar më 28 dhjetor gjatë kryerjes së një vepre spionazhi dhe se ata kanë hapur një hetim penal. Zyrtarët nuk ofruan hollësi të mëtejshme, por Agjencia Shtetërore e Lajmeve TASS njoftoi se Paul Whelan përballet me 20 vjet burg nëse e dënohet. Një zëdhënës i Departamentit të Shtetit i tha të hënën Zërit Amerikës se Shtetet e Bashkuara janë në dieni për ndalimin e një shtetasi amerikan nga autoritetet ruse. Departamenti i Shtetit nuk dha detajet të mëtejshme duke përmendur shqetësimet e privatësisë. Në Tiranë, qeveria dhe opozita komentuan mbi esurinë e ekonomisë gjatë këtij viti. Komentet e tyre ishin krejt të kundërta mbi zhvillimet në vend. Qeveria tha se ky vit ishte viti i punësimit dhe i rritjes ekonomike, ndërsa opozita tha se ky është viti i thellimit të varfërisë, korrupsionit dhe emigrimit. Korrespondenti ynë Liliana Golli përgatiti këtë material nga Tirana. Kryeministri Edi Rama tha në konferencën e fundit për këtë vit se rritja ekonomike ishte strukturale dhe e shëndetshme, rreth 4.5%, ndërsa ekonomia shqiptare është sot sipas tij shumë më konkurruese se 5 vjet më parë. Është një fakt kokfort që flet për fuqinë blerëse të rritur dhe për të vërtetën që shqiptarët jetojnë sot më mirë se sa dje, pavarësisht dhe pa diskutim që nuk jetojnë sot aq mirë sa me drejt duan dhe përsa ne me gjithë
fuqinë tonë përpiqemi. Zoti Rama foli për rritje të punësimit dhe për një papunësi në minimum historik në 12.4%. Pjesëmarrja në tregun e punës sipas tij është rritur. Referohem Bankës Botërore, cila nënvizon se punësimi ka qenë instrumenti kryesor i uljes së varfërisë në vend. Në Shqipëri, pa diskutim, varfëria mbetet problem dhe sfidë, por pa diskutim, sot varfëria është më e ulët se sa 5 vjet më parë. Por opozita përshkroi një pamje me ngjyra krejt të tjera nga ajo që vizatoi kryeministri Rama. Kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi tha se viti 2018 është për shqiptarët një nga vitet më të vështira dhe më të varfra në historinë e tranzicionit për buxhetet familjare. Ajo tha se ky është viti i protestave nga janari në dhjetor kundër korrupsionit dhe kapjes së qeverisë nga krimi organizuar, të cilat kulmuan me protestën e studentëve. Ishte protesta studentore e cila nuk erdhi vetëm si rezultat i reformës së dështuar në arsim të Edi Ramës, por erdhi si rezultat i varfërisë familjeve të studentëve, erdhi si rezultat i mbylljes së vendeve të punës, erdhi si rezultat i shkatrimit të ekonomisë shqiptare, erdhi si rezultat i varfërisë dhe i kapjes së shtetit nga Edi Rama dhe krimi organizuar. Ky vit, tha drejtuesja e LSI-s, është viti kur rinia dhe familjet e papuna u larguan nga dheu pa asnjë shpresë dhe mundësi jetese këtu, ndërsa qeveria u shtrëngoi më fort rripin të varfërve dhe favorizoi të pasurit e klientelës qeveritare. 2018 do të mbahet mend si viti më skandalos për tryezat e shqiptarëve. Do të mbahet mend si viti ku qeveria hoqi mbi 27.000 familje nga ndihma ekonomike, por jo vetëm që nuk shtoi parat për ato familje që i mbajtën në skemën e ndihmës ekonomike, por dhe atyre ju paksoi. Paratë e fugarenve, paratë të varve, qeveria i futi në xhepat e oligarkëve dhe në xhepat e Edi Ramës. Drejtuesja e LSI-s tha se ky ishte viti i rekordeve të korrupsionit, viti i 1 miliard eurove ku po mbyllen sajsa vende pune. Ky është viti i një seri skandalesh financiare si ai Unazës me 40 milionë euro. Ky është viti i shkatrimit të teatrit kombëtar për 200 milionë euro kulla me procedura dhe para të dyshimta. Ky është viti i koncesioneve skandaloze për klientët e qeverisë, tha ajo. Opozita e majtë dhe ajo e djathtë kanë thënë në parlament kur u kthyen pas një bojkoti 6 mujor se 2018 është viti që thelloi më tej hapësirën mes të varfërve që u shtrenjtua më shumë jetesa me çmime, taksa e tarifa dhe të pasurve nga ana tjetër që u lehtësuan më tej taksat dhe detyrimet. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Në Kosovë, familjarët e personave të zhdukur gjatë luftës në natën e vitit të ri bën thirrje për më shumë angazhim të institucioneve vendase dhe ndërkombëtare për ndriçimin e fatit të afërmëve të tyre. Edhe më tej mbetet i pandrishuar fati i afro 1.600 personave, pjesa më e madhe e të cilëve të kombësisë shqiptare. Autoritetet thanë se kjo çështje do të jetë pjesë e bisedimeve me Serbinë për një marrëveshje përfundimtare për normalizimin e marrëdhënieve. Nga Prishtina njofton korrespondenti Leonat Shehu. Familjarë të personave të zhdukur gjatë luftës në Kosovë mbledhen sot në Prishtinë për të bërë thirrje për më shumë angazhim të institucioneve vendase e ndërkombëtare për ndriçimin e fatit të zhdukurve. Ata së bashku me udhëheqësit e institucioneve të Kosovës nderuan kujtimit të afërmit të tyre tek pllaka përkujtimore në qendër të Prishtinës kushtuar personave të zhdukur. Bajram Qekini nga shoqata të pagjeturve shqiptar nga Mitrovica tha se ende po bëhet pak për zgjidhjen e kësaj çështjeje. Cila kena posh me një anë jashtë zakonishëm tron dhe nuk kanë qenë rezultatet ashtu që ka qenë edhe plani i veprimit. Për shkak se kompetencat kryesore i ka pos uleksi, për shkak se gjithmonë ndërkombëtarët na kanë penguar për zbardhjen e fatit të pagjetën dhe vullneti politik nuk ka nivelin e duhur për të mundën me shty Serbinë dhe të vënohet një kusht i madh për zbardhjen e fatit pagjetën. Zyrtarët e institucioneve të Kosovës thanë se do të bëjnë përpjekje që kjo çështje të zgjidhet sa më shpejt. Familja do të me qenë të fortë, do të me qenë po ashtu krenar, po dhe si shtet si institucione, edhe njëherë zotohemi para gjithë familjarëve se nuk do të ndalemi. Nuk do të ndalemi. E dim se kanë dhembje të madhe, e dim se kanë drejt me qenë bukur shumë pak knaqër edhe me ne, po edhe këta duhet mi ditë sikur se edhe ne. Serbia ka qenë ajo që i ka shkaktu gjitha këto dame e Kosovës edhe duhet ta paguaj për këtë. Nuk është një temë e lehtë, besoj tash me fazën finale të dialogut, do të vazhdojmë me dialog, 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 do të vazhdojmë me dialog,
Pra, edhe është logjikshme me prit, pa përgjigje për fatin e të pagjeturve, pjesën e mbetur. Ishte edhe një kërkesë që është shumë legjitime për ligjin për të pagjeturit, besoj do ta trajtojmë me kujdes. Autoritetet në Kosovë thonë se kjo çështje duhet të zgjidhet në kuadër të një marrëveshje përfundimtare me Serbinë, proces që mbetet i pezulluar për shkak të tensioneve ndërmjet të dyja vendeve. Vitin tjetër mbushën 20 vjet nga përfundimi i luftës në Kosovë me ndërhyrjen e NATO-s për të dhënë fund mizorive të forcave serbe. Edhe mëtej nuk dihet ende asgjë për fatin e mbi 1600 personave që llogaritën të zhdukur, pjesa më e madhe e të cilëve shqiptar të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Sheu, Prishtinë. Nga politikat e emigracionit të presidentit Donald Trump, viti 2018 do të mbahet mend për të qarat e fëmijëve emigrant, ndërsa ndaheshin nga prindrit e tyre. Për dërgimin e gardës kombëtare në kufi nga presidenti që e quajti situatën një emergjencë kombëtare, si dhe për pamjet e fëmijëve që largoheshin gazit lotësjellës në kufirin me Shteteve të Bashkuara dhe Meksikës. Kronika në vazhdim përshkruan momente dramatike në kufirin amerikan që kanë filluar të përkufizojnë trashëgiminë e presidentit Trump dhe që kanë lënë shumë jetë në pasiguri në këtë ndërrim vitesh. Premtimi kryesor i presidentit Trump për ndërtimin e murit kufitar ende nuk po realizohet pas 15 muajsh në detyrë. Kongresi i dha fonde vetëm për zvendësimin e barrierave ekzistuese. Kështu që në muajin prill, kur një karvan emigrantësh nga vendet e Amerikës Qendrore që i largoheshin dhunës dhe varfërisë ekstreme ju drejtuan Shteteve të Bashkuara për azil, la caravana continua, cierto? Sí! Presidenti Trump i ra alarmit dhe mobilizoi gardën kombëtare me arsyetimin e një rritjeje drastike të aktivitetit ilegal në kufirin jugor. Vetëm disa qindra për rreth 1500 emigrantëve të karvanit bën udhëtimin prej 3200 kilometrash deri në kufirin amerikan. Sa po hyrën në SBA, ata u ndaluan. Prindrit u ndan nga fëmijët e tyre si pjesë e politikës së re për zero tolerancë. Fëmijët marrin kujdesin e dur dhe të përshtatshëm. Ne shpenzojmë $1 miliard çdo vit nga paratë e taksapaguesve për të kujdesur për të miturit e pashoqëruar. Por ProPublica bëri publike regjistrime audiofonike të fëmijëve që qanin në qendrat e mbajtjes, duke ngjallur kështu zemërim barkombëtar. Në New York u formua një karvan gjyshesh që do të shkonin drejt kufirit në shenjë proteste. Nuk ka më keq se të mos dish ku janë fëmijët e tu. Zemërimi përfshiu edhe banorët e zonave kufitare. Ndoshta gabojnë që vinë këtu ilegalisht, por kjo nuk do të thotë se kemi të drejtën të kryejmë mizori ndaj familjeve dhe fëmijëve. Revoltimi e detyroi presidentin të jepte fund në qershor politikës së ndarjes së familjeve, por ndërkohë ishin ndarë 2600 fëmijë prej prindërve të tyre dhe ribashkimi rezultoi vështirë. Ndërsa afroheshin zgjedhjet e mesmandatit, u krijuan disa karvan të tjerë me emigrantë. Presidenti Trump i quajti një pushtim. Mendoni se do ta lejojmë karvanin të hyjë në këtë vend? Ta harroni. Mbështetësit e tij janë dakord. Duam kufi të mbyllur. Nuk besoj në kufit e hapur. Unë kam fëmijë vet dhe më duhet të kujdesem për sigurinë e tyre. Presidenti mobilizoi rreth 5000 ushtarak në shërbim aktiv për t'u bashkuar 2000 rezervistëve të gardës kombëtare. Këtë radhë emigrantët u përballën me periudha të gjata pritjeje në pikat hyrëse kufitare, ndërsa u rreshtuan për të hyrë ligjërisht dhe për të kërkuar azil, pasi një udhëzim i ri ndaloi kërkesat për azil për të gjithë ata që hynin në SBA në mënyra të tjera. Agjencia e Mbrojtjes Kufitare dhe Doganave informoi se mund të përpunojë vetëm një numër të caktuar aplikimesh në ditë. Pritja ishte e lodhshme. Në Tijuana një protestë paqësore ndroi kah. Disa hollën gur dhe patrullat kufitare u përgjigjen me gaz lotësjellës. Një fotografi tregon një nënë dhe fëmijët e saj ndërsa përpiqen të largohen. Mendova se vajzat e mia dhe unë do të vdisnim aty prej gazit. Vrapuam ram në baltë dhe u përpoqëm të ngrieshim. Për shkak të radhëve të gjata të pritjes, disa emigrantë janë rikthyer në shtëpitë e tyre ose kanë qëndruar në Meksik. Kam dëgjuar prej shumë njerëzve që kanë aplikuar dhe nuk u është dhënë azil, prandaj nuk dua të vazhdoj të humb më shumë kohë. Të tjerë emigrantë vazhdojnë të qëndrojnë në kampe pranë kufirit. Njësitë ushtarake amerikane do të qëndrojnë deri në muajin janar, ndërsa qeveria amerikane vazhdon të diskutojë çështjen e financimit të murit kufitar. Debati vazhdon gjithashtu rreth çështjes nëse kjo ishte vërtet një emergjencë kombëtare apo një krizë e sajuar. Gjatë vitit 2018 u ndan nga jeta këngëtar, shkencëtar, stilist e deri tek një ish president amerikan. Ata lanë gjurmë të pashlyera me arritjet e tyre.
Në vazhdim u hedhim një vështrim disa nga prefigurave të njohura në botë që u ndan nga jeta gjatë këtij viti. Këngëtari Smokey Robinson i bëri një homazh emocional me muzikë mikes së tij të fëmijërisë Aretha Franklin, që vdiq këtë vit pas një betejë të gjatë me kancerin e pankreasit. Aretha Franklin kishte 18 çmime Grammy dhe kishte shitur 75 milion diskje. Familjar, njerëz të famshëm dhe udhëheqës politik, përfshirë ish presidentin amerikan Bill Clinton, ishin mes atyre që morën pjesë në funeralin e saj. She lived with courage. Ajo jetonte me kurajo, jo pa frikë, por duke i tejkaluar frikat. Admiruesit e filmave i dhanë lamtumirën aktorit të viteve 70, Burt Reynolds, admiruesit e filmave me superheronj, Stan Lee, që vdiq në moshën 95 vjeçare. That's for you, baby. You always will live in this heart forever. Bota humbi gjithashtu fizikanin dhe autorin britanik Stephen Hawking. Ai vdiq në moshën 76 vjeçare në shtëpinë e tij në Cambridge. Stephen Hawking was a huge personality worldwide. He had this amazing ability to connect with people. Stephen Hawking ishte një personalitet i madh në gjithë botën. Ai kishte aftësinë e mrekullueshme të komunikonte me njerëzit. Industria e modës i dha lamtumirën stilistes amerikane Kate Spade dhe stilistit francez Hubert de Givenchy, si homazh për të cilin u bë një paserel me veshjet më të njohura të tij, që ishin veshur nga yje si Audrey Hepburn dhe Jacqueline Kennedy Onassis. Spade kreu vetvrasje. Edhe personaliteti evangelist Billy Graham vdiq këtë vit në moshën 99 vjeçare. Graham, që kishte predikuar para miliona vetëve në gjithë botën, konsiderohej një nga zërat më të njohur shpirtëror të shekullit të 20. Në Afrikën e Jugut, mijëra vetë u mblodhen në një stadium me kapacitet 40.000 vetë për të kujtuar ikonën e anti-apartheidit Winnie Mandela, që vdiq në moshën 81 vjeçare. Afrika humbi edhe një nga figurat e saj më të dashura, ish sekretarin e përgjithshëm të OKB-s Kofi Annan, një nobelist i paqes i cili u vlerësua si një forcë udhëheqëse për të mirën. Astronauti Alan Bean, që kishte ecur në hënë, vdiq në moshën 86 vjeçare. Ai shkoi në hënë pothuajse 50 vjet më parë, si pjesëtar i misionit Apollo 12. Well, it was like you won the lottery, only even better. Po këtë vit u nda nga jeta dhe një antar i dinastisë politike amerikane. Familja dhe miqt, përfshirë 4 ish-presidentë amerikanë dhe presidentin Donald Trump, u mblodhen në katedralen kombëtare për të nderuar presidentin e 41 amerikan George Herbert Walker Bush. A great and noble man. Një njeri madhështor dhe fisnik, babai më i mirë që mund të ketë një bir ose një bi, dhe në dhimbjen tonë le të vëmë buzën në gaz kur mendojmë se babai është me Robin dhe përdore me maman përsëri. And holding mom's hand again. Ish presidenti Bush u varros në Texas pranë gruas së tij Barbara, që vdiq këtë vit, dhe vajzës së tyre Robin, që kishte vdekur nga leuqemia në moshën 3 vjeçare. Shkencëtarët e NASA-s po marrin një dhuratë shumë të veçantë për ditën e vitit të ri. Anija hapësinore New Horizons po zhvendoset në një hapësirë të pa eksploruar më parë përtej planetit Neptun, për të shqyrtuar objektet më të largëta së sistemit ton diellor, të cilat mezi dallohen edhe me teleskop. Ky udhtim i largët në hapësirë mund të ndihmojë shkencëtarët të kuptojnë se si u krijua sistemi ynë diellor. Që kur anija hapësinore New Horizons u largua nga toka në vitin 2006, shkencëtarët e NASA-s kanë shpresuar shumë te ky mjet pa ekuipazh. Këtë javë shpresat po përmbushen. New Horizons is in a completely Anija gjende edhe një pjesë krejtësisht të pa eksploruar të sistemit diellor të quajtur Brezi Kuiper. Është një disk materialesh të lëna pas që nga krijimi i planeteve. Fillon në një distancë prej 4.8 miliard kilometrash nga dielli. Anija do të fluturojë pranë një prej pjesëve më të veçanta, një shkëmbje të quajtur Ultima Thule. This region of the solar system being so far. Kjo pjesë e sistemit diellor e ndodhur kaq larg diellit ruan kushtet fillestare të 4.5 miliard viteve më parë që nga formimi i planeteve. Pra kur të gjendemi pranë Ultimas, do të shikojmë gjërat siç kanë qenë në fillim. Back at the beginning. Anija hapësinore New Horizons po udhton me një shpejtësi prej 51.000 km/h, por do të ketë mjaftueshëm kohë për të marrë fotografi dhe informacion. Anija ka marrë tashmë imazhe të planetit Pluton, por ai është një objektiv shumë më i vogël. Deri më tani kemi mundur të shohim vetëm shumë pak detaje të tullit,
prandaj afrimi pranë këtij shkëmbi është një arritje e madhe për NASA-n. Në pikën më të afërt do të mundohemi të kapim pamje të Ultimas me rezolucion 3 herë më të mirë se të Plutonit. Do të ishte një arritje spektakolare. Pas Ultimas, shkencëtarët thonë se anija New Horizons do të ketë mjaftueshëm karburant për të funksionuar deri në vitin 2026. Sulme kimike, klonim dhe evrima të mëdha të zeza. Arritet shkencore të këtij viti ishin të pazakonta dhe të larmishme. Në vazhdim i hedhim një vështrim të rejave më të rëndësishme në këtë fushë. Për banorët e qytetit britanik Salisbury, 2018 do të mbahet mend si viti kur agenti nervor Novichok preku komunitetin e tyre. Profesori Andreas Sella e quan një lëndë veçanërisht elmuese. Sistemi nervor reagon fuqishëm dhe shkakton simptoma të çuditshme si paralizë dhe konvulsione njëkohësisht. Operativët rus dyshohet ta kenë përdorur këtë agent nervor në përpjekjen për helmimin e një ish spiuni rus dhe vajzës së tij. Incidenti tensionoi marrëdhëniet mes Evropës dhe Rusisë. 2018 do të kujtohet gjithashtu si viti kur manipulimi gjenetik arriti përparime të mëdha. Që nga fillimet modeste të kësaj teknike me delen dolli në vitin 1997, në 2018 shkencëtarët klonuan derra, qen, mushka dhe majmun. Teknikat e transformimit të gjeneve po përdoren tani për të krijuar kafshë sipas një modeli të caktuar, si këto lop Holstein që u krijuan pa brirë. Lopët Holstein kanë brirë dhe janë shumë të rrezikshme për fermerët dhe për lopët e tjera. Shkencëtarët zbuluan gjithashtu një sjellje të pazakontë tek një specie e lashtë e një grenze shumë pickuese. Radioskopit zbuluan një specie grenze parazite 30 milion vjeçre, sa një kohë rorizi, e cila që në atë kohë ushqej me miza të lashta. Miza tek e cila hyn grenza, ose paralizohet ose vazhdon të ushqehet, të marrë frymë dhe të jetojë normalisht, por me këtë qenie parazitare që jeton dhe rritet brenda saj dhe gradualisht i merr jetën. Një tjetër misteri botës së natyrës u zgjidh kur shkencëtarët zbuluan se si lule radhiqja bezdisë arrin të përhap aq mirë pushin e saj në ajër. Shkencëtarët po përdorin këtë informacion të ri si një mënyrë të mundshme për të rikrijuar mikroobjekte fluturuese që mund të qëndrojnë pezull në rrymat e errave për periudha të gjata kohe. Dhe së fundi, duke përdorur një teleskop masiv në Kili, shkencëtarët arritën të vëzhgojnë një yll të vogël që po kalonte pranë një vrime të zezë dhe të shihnin se si drita e tij ndryshoi drejtim dhe u shtrëmbërua nga graviteti i fortë i vrimës së zezë. Ky vëzhgim konfirmoi një nga parashikimet bazë të teorisë së relativitetit të Einsteinit, që universi nuk është i përbërë vetëm nga hapësira, por një gërshetim i çuditshëm i hapësirës dhe kohës, mbi të cilën mund të ketë ndikim graviteti. Pra, një vit intensiv për shkencën. Të dashur teleshikues, ky ishte emisioni i fundit i Zërit Amerikës në Shqip për këtë vit. Në emër të ekipit të gazetarëve të Zërit Amerikës, ju uroj gëzuar vitin e ri 2019. Mirupafshim.